punëtorëve të tyre në një seri aferash shumë të rënda, që shkojnë në miliarda euro, vjedhjet takspaguesve shqiptar vazhdon pa ndërprerje. Ndërkohë, intimidohen dhe thirren si në zyrat policisë sekrete, punojës të administratës të cilët ose duhet ndryshojnë dëshmitë e tyre, ose nuk duhet dëshmojnë apo të thonë ato që porositen. Presioni i jashtëzakonshëm bëhet mbi gjykatën kushtetuese. Pra, Edi Rama, për të mbrojtur veten e tij, krimet e tij, po shkon drejt grushtit të shtetit, asgjësimit de facto të drejtësisë në Shqipëri. Duke dënuar me forcën më të madhe këto qëndrimet papërgjegjshme, i kërkoja atij menjëherë dorëheqjen dhe largimin e tij nga posti i kryeministrit. Ai është sot njeriu më i rrezikshëm për shqiptarët, dhe jo vetëm për shqiptarët, por me lidhjet e tij të krimit, ai përbën një rrezik të madh për rajonin dhe më gjerë. Partia Demokratike u bën thirrje shqiptarëve, sot më shumë se kur të flasin me zemrimin e tyre, të flasin me guximin e tyre, të flasin me ndjejat e dashurisë tyre për këtë vend dhe të ardhmen e shqiptarëve me datën 24 janar në protestën kombëtare të thirrur nga opozita për këtë qëllim. Sot, unë rikthehem dhe një herë tek një dosje që në një aspekt ka ngjashmëri absolute me djegësin e Tiranës. Në rast se ju shkoni në Sharr dhe kërkoni investimin 130 milion euro taksat shqiptarëve për djegjen e plehrave, ju nuk gjeni aty asnjë tull, asnjë gjurmë të tij. Në këtë drejtim, Troplana apo Durana e famshme e Edi Ramës është identike, masi po të shkoj